Raportuar de regres. Klodi, të lut na lem vetë, se nuk jam mirë për me fol me ty. Okej, të lutem, nëse më respekton pak, të respektoj, po du me fol edhe une. Lutem, lem vetë, të lutem, Klod, lem vetë. Po s'po du me të thonë kështu. No, nuk po du me fol me ty, të lutem, lem vetë. Po të lutem, lem vetë, lem vetë. As nuk po du me ta shfrytëzu këtë situatë, lutna as më praj mos me dalë këtë situatë, Lutna, as më praj mos me dalë, nuk du as ty me qitë keq, as sen. Unë u preka, kam drejt, nuk po muj me majtë mrena, nëse don hi n'banjo, po nuk du as ty me qitë keq, po hi n'banjo, kaj, shfryna keq. Po m'le ta sqaroj, të lutem. Lem qetësona, të lutem ti. A po m'le ta sqaroj. No, nuk du me diskutu me ty, Klod, më ki prek në mënyrën ma të keqe që s'e kum prit. Prej krejtve e kum prit, prej teje nuk e kum prit. Të lutem, lem, të lutem. Të lutem. Po më lën ta sqaroj. Sa e pa tani menim të mirë? Të ditën s'jem kanë mirë, erdh lajmi i babit, më shkun met e mami, a o mirë, as... No, nuk bën mur, se s'po dua as me të pas afër. Benita, më le të flas. Keq, keq, e dojsha qetësim vetë, erdha qëtu, erdh Alba, nuk mujsha me përzonë, qësho Alba, mos të lem vetë, se këtu s'mundesh me najtë vetë, veç nëse e në banjo, edhe në banjo s'më len vetë kur hina, më hinën, më hinën mrena, e në banjo që s'është e drejta me ti në banjo personale, tualet, u qetësova, shkova te shtrati, menojsha mirë për krejt banorët, pse me pas keq, nuk jam Benita e keqe, sidomos me Klodin, Ma festoi ditëlindjen në mënyrën ma të mirë. Thash, pse mos mi ndreq raportet, pse mos me shku mi fol e para, hina mënyrë të mira. Po, çka bane Edhe del ti e mbron Elionën. Nuk e mbrojta, në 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 është hera e dy që je tu e mbrojt. S'është më mbrojti, çka ke ti me Elionën, nuk më intereson, e kam debatin me ty. Mu nuk ka tu më interesu as ti çka ki as me Londrën, as me Elionën. Thjesht ti po më del kundër, po s'po tu më interesu as që po më del kundër. As po du me të kqyrë në sy, tu më pa as jam tu të kqyrë në sy bile. Po të injoroj mënyrën ma të mundshme se je tu më ba keq. Ma e për omolja e moj. Shkriv, Zaki. Ma, mara. Mara. Edhe, çohet Eliona, thot, qysh tha, bëni, tha ti nëse ki pare, tha nuk të bën diçka ma shumë, ma shumë se na, edhe ti kceve direkt. Le, tha se kjo edhe mashkullin e don për pare. Nuk i Qikjo thash ke bele. tema, qikjo ke tema, edhe e ther mënyrën ma të keqe, e kapi jaknin edhe, le, tha se kjo edhe Meshkujt ose mashkullin, nuk me di sakt, nuk po du me qitë keq, meshkujt ose mashkullin. Po ti din shumë mirë që unë e Edhe thash, a je i sigurt, Klod? Veç, e prit qa... I sigurt, ti s'ma le hapësirën me të sqaru, çka i të fol? Unë, thash, ngam, thash, a e ki seriozisht, edhe the po. Nuk e di a je i sigurt, ose a e ki seriozisht, njërën ta kum thonë, edhe the, prit qa me thonë, jo, Benito, se ma këti ma i gara, edhe në që ki ti zanat. The po, po. S'di, Klod, vallaj nuk e di. Thjesht, jam mësu me zhgënjy jashtë prej njerëzve, prej familjarëve, sidomos. Unë nuk e di jashtë për çka je paragjyku. Jam mësu me zhgënjy, Amo, don me më shku jeta tu zhgënjy, s'don me më dalë një njeri. A sa zhgënjim për mu, ti me më thonë mu je mashkull zero. Nga bre, nga më plak. Ti thu jam je femën zero. Je femën, atë këseva që më the je nivel... Po thash që niveli, thash. La okay. kur ti janë okay, po mi tha një femën, është prapë e ulët. Thu jam femën zero, thu jam femën nivel, s'ki nivel, ose çka do. Thuj mi kitë sanet, po mos ma thuj një fjalë që një femën e rënon. Po pse? A ba me ta sqaru pa ju? Një fjalë, një femën që automatikisht jashtë veç se konfirmohet. Unë veç se jam e paragjikume, si kitë femnat në Kosovë. Nuk e di ku je paragjikume, ti nuk e di. Pa marrë parasysh, është fjalë e rëndë. A je tu e kuptu? është fjalë e rëndë për mu, po- që i kum prit prej krejtve këto që më njohin, përveç teje ose kushdo që s'm krejt më ka njohë, përveç teje që i ke jetu në Itali, apo kupton që Eliona i ndron fjalët të jo s'të kom njohë, tash të po të kom njohë, po njëjtë jo Londra e din, po plot do tjerë, O, Klod, nuk po du me folë, të lutem. Beso, Klod, nuk po muj me të ni, kur për di që të kom përballë, veç o tu marrë me kajt, edhe nuk, nuk je tu ba mu ni mirë. Do me thonë, nuk e kom atë Klodin që më ka ardhë me kesh, a je tu e kuptu këtë sen, lem rahat, t'lutem, t'lutem. Nuk je tu ba mu ni mirë, mo, je tu ba me kajt, a je tu e kuptu. Lem rahat, shko e ki, e ki, i ki njerëz të tu, rri me njerëz të tu, unë nuk jam as njeri jot, as i kërkojna. Kaq. Janë mirë që i kom njoft, e kom di që me shumicën s'kom me pas kontakt, i kom menu do persona që kom me pas një raport ma të mirë jashtë, ose naj urime kena me ja çu njani tjetrit, ose naj ditëlindje, ose naj sen. Po, për që ka mu ndërpre komplet edhe mrena edhe jashtë, s'e kom menu. Prej krejtve më kish dhimt ajo fjalë, normal se o fjalë e randë, po që më ka dhimt prej teje, që më ka therë mrena, nuk më kish therë prej tjerve. Që më ka therë, o Klodi, zemra, fjalët e një femnës kundër një mashkullit, sa do të rana që janë, Do të me i pranu. prap janë pak ma të buta, Po, si ma e të di buta? që të ka rëndu, Po. po nuk është si kur mashkulli një femnës me a thonë një fjalë tepër Po, ti të din shumë rëndë, mirë. që këto Kosovë më paragjykojnë mënyrën ma të keqe, a je tu e kuptu? Po nuk e di. O, Zot. Nuk e di unë për çka je paragjyku. Apo kupton? Po ti dush me ditë be Klod, femnat për çka Qysh bre me ditë paragjykohen? une? Qysh më ka Femnat zonë me ditë, për paragjykohen çka? për pare, Për që çka me ngajnë ditë mas, une? Qysh që me ditë une ngajnë më ka zonë? meshkujt, ngam, ngam, ti nëse s'e din për mu, i din për femnat tjera, Klodi, Apo më le me e fol, din, apo më le me Klod, fol. e din që femnat Apo paragjykohen, më le me që i fol. dojnë meshkujt për kerre, për pare, femnat që ngajnë mas pareve, Ani unë kom bre, menu drejta e që, tyne. unë kom menu që ti pak e njeh Benitën, Unë nuk kom menu pak që ja Benita. njeh pak zemrën, Apo më e njeh çon. pak personalitetin e Benitës, e njeh pak karakterin, e njeh çfarë zemre kam që s'i ngoj, kur kyna s'i ngoj për pare, e vetmja jam që pff, s'di vlla, nuk e di, s'e di. A, Ben, apo më lën me fol, të lutem. A din se paragjykoni për një pjesë që nuk i dini shumë do të Po si vërteta. di bre, si di. Që se keni ngu alo as rrëfime, nuk i dini shumë do të vërteta, nuk i dini bullizimet. Kjo tjetra thot, thot një Kosovë, të ka komentu keq ose çka po di une. Nuk i di unë atë Mu pjesë, nuk kam kam dhamin këto sene, se marketing të keq s'ka. Nuk ka marketing të keq. Po, jom pjek për paragjykime, va je tu e kuptu, mu mjafton nëna me të me më thonë, qika jam, unë të njoh ty, edhe që jam rrit me atë fjalë, edhe nuk më bajnë mu dëm për menimet e tjerëve. A më shme që të lutem. Thjesht jam tu e pa mamin sa keq në këto momente kur të më shem mu të kajt, edhe kur e din ajo çfarë jam, njëjtë babi, njëjtë Ardiani. Pina edhe mu qetësu, po s'ka kush që qetësohet, vlla, në këtë situatë, no. Këtë situatë, s'di as qysh flej, nuk e di as qa bëj as Bexheti, Bexheti, buxheti. Dash i lidhin ata mrena, qysh të kanë qef. Kur labi u kanë ai që e ka pru i pari parën mrena, parën vet ai e ka pru. Lutem. Apo më lën me të fol. A po më len po jo? Sot. Ha? S'po du me të ngarku, ama nëse më len të flas, po du me ta sqaru. O, Zot. A po më len? Po jo? Fal, Klart, fal, po çdo sen o kot, Nuk është kot, do Qa do që fol, më të une është. Do është me, okej, okay, le të flas kot, masanej ti gjykon çka me ba. Se prapë, se prapë, mu nuk më intereson, nuk po du me shti me majtë njëra, unë po du me ta sqaru qatë pjesë që ta kesh ti qartë. Momentin që unë nuk deshta me thonë që ti shkon për pare me dikan, kurrë në jetë. No, Klart. Po ti din që nuk e thomë. Për çka kam nejtë unë shok me ty? Klart. Po s'thash që shkon për pare, Benita. Veç se e ki thonë, Klart. Mu të thash ti e don. E fjala ke, a ishim tu folë për Indrin? Nashta mos më ka dalë në mënyrën e saktë, po fjala ishte tash ti, a pe don atë... Unë thjesht deshta me ta Fjala hiç s'ke në qatë moment për Indrin. Po ti për Indrin më folë debatin me mua e kishe për... Indri, hajde dhe po më përmen. Eliona e qeli llafin për Edin, pe thiri Edi se Indrin, s'po dua Edi e thiri shkurt, e qeli llafin për Edin. Faktikisht për mu e qeli llafin, tha ti nëse ki pare, nuk do me thonë që ki ma shumë se na, ose ma pak, sa që s'e di ku e ka marrë kjo këtë info që unë e kokna milionere, a po din. Nëse ka baba em ose po, kush do, unë s'kam, vlla, nuk kam, more, unë, nuk kam, e s'kam, po s'ka lidhje, shyqyr që ka. Nuk e di ka e kanë pjellë këtë info, edhe ti kceve, le me se edhe kjo edhe mashkullin e do për pare, edhe plus të thash, Klot, a e ki seriozisht? Po. Që ajo po, ka, më ka myt. Më ka myt. Më ka myt. Sa do e kena pas raportin keq, prap se prap e ku majt respektin për ty, a po din. Sa do e kena pas, sot, sa do që e kena pas keq, prap se prap s'e kom menu me prish përfundimisht, a po kupton? E disha që prap pajtohem, a po din del diçka, del në hari, po del po, diçka që pajtohem. Ti e di, e di të në që rrëfim një dhe lavendria nëse me përmen Charlize. Nuk e dita as për rrëfim, as sa nuk dita. Bash sen, po. faktikisht më falë, se e pyta Hygen, thash ku a Klodi, se të pash, jashtë nuk e ndhumë, s'ke dhe thash, ku a mër Klodi, a po din, më duket tha ka hi qëtu nuk e di qa tu ba. Nuk e dita as për rrëfim, as për sa nuk dita. Benita sa nuk dita. Po prapë se prapë të edin. Klod e ki mendimin tënd. Unë po të kërkoj falje, po për fjalinë që shka dalë, ama unë e kisha fjalën sepse ti rrin tu për... Më le të flas. Ti rrin tu përmen arritjet e gjanat e tina, edhe mu po më duket sikur ti, në vend se me përmen vlerat e gjanat e tij si njeri, ke nejt tu po... Si jo- njeri e kom përmen që ka arrit, i ka mush po skenat, i ka mush koncertet. Po dhe po... Unë kom fol edhe për muzikë ti, kom fol për tënat arritjet e ti, kom fol për menaxhment ti, për axhën e vet. A je kështu? No, nuk e pata për ty, Klod, nuk e po pata për, nuk e ban, në asnjë moment, asnjë banor mrena, as kërkon s'e kom krahasu me atë person. Asnjë moment, e sidomos ty me të krahasu me to, që s'kom as pse me të krahasu. Ty të kom që atë kom shok, ato e kom pas që e kom pas, jashtë kur s'i dihet jetës, as nuk tham që kom me kanë me to, as që s'kom me kanë, s'e menoj atë pjesë hiç, që do që ai nalt e ka shkru. Është e kom fat këtë tjetër konë, vlla, jeni tu e kuptu këtë sen. Nuk jam tu e kuptu, se je tu mendu që jam tu të krahasu me to. Nuk thash që je tu më krahasu, po ti që shma bane më nalt, unë jam poshtë. Po Në asnjë moment, ti i ki vlerat e tua, ai i ka vlerat e veta. Çdo herë që po diskutojmë, Benita. Zemra jam, nuk e di, vlla. Mos më justifiko që je femër, Benita. Çdo herë po më thu je mashkull i ulët, mashkull zero. Për çka? Qa të kam ba unë ty që ti me më thonë je mashkull zero? Okej, bravo. Po më ka Bravo, bravo. Unë e gjithë foli në aspekt lojës, vlla. Je mashkull zero në lojë. Po, unë ta thash këtë për Endrin. Oh my God. Më kqyr një herë, më pash Zotin më kqyr një sipas te, unë e mendoj që ti shkon për pare me meshkuj. Ti tamon të bën nervoz, po mundohesh me bë edhe funny në disa aspekte që unë nuk... Funny, funny, f unë në y. Funny? Unë ta thash në aspekt qa the të Endrit. Po ti ditë se për fjala për ta ke. Ti për, unë për çka me folë unë? E ke pas një lidhje një tone. Ku mendojnë që ti ke shku me meshkuj për pare? Çka je tu folë? Asnjëherë nuk e Bravo, Klod. Bravo. Çka bravo? Bravo, Klod. A, a deshte me më prek? Kërkova falje të po më prek, më preke, bravo, halal ta boj. Hallall ta bëj këtë sen. Po s'du me ma ba hallall, se unë jam të kërku falje, nëse ti e ke marrë ashtu, unë po të thjesht dashta me më qitë prej taktit, më the edhe në living, kur më afrojshe, po du, po du me, me, ta, me të nxjerr prej vetvetes, më the vetë, edhe e bane më nxjerre. Allah. Se që të deshte me ba ti, lavanderi, ti më them, bravo, ti ja nise lavanderi, unë e kesh të, të fol me lëndrimin, kesh të debatu, të fol, në bashkëbisedim, dhe ti u kape, e lëshove një fjalë, a je ti ajo, ajo, a je ti ajo, e thash ti e ki murin, s'po du me fol me ty, po, për çka, ça të kam ba, ti ja nise, vla, ti ja nise, murin për çka, ti ja nise, e ti përmene Charlize, para, si je ti vla, nuk je, çka s'jam, si je, si je fokusum, se i ndron fjalë, çka ndrova, Benita, ndron, vla, në mëngjes tu diçka tjetër e ki pas mirë Benit, ma kam bo gropën, Në prime e mbron personin që të ka, i mbron persona që ta kanë bo gropën. Çka mbrojta unë e mbron Mas prime bën sa ne ndryshe no, te unë këta persona nuk kanë vend. Apo më Unë nuk e menoj veç lojën, unë e menoj edhe karakterin tam. No. Benita. S'moj, nuk moj me menu veç në lojë. Nuk e, mas pari. S'u ka bo zani, Mas pari, unë të di me fol. A ma jepi cigare lap ta jap masanej, a ke? Ku janë? Ani qëtë? Okej. Ta do dhe ta me një. Mas pari, ti si, se ti po e cek situatën, me situatën me Iljonën, ta ju pjesë, unë nuk kam sqarim, kemi mendim të kundërt edhe that's it. Ama ajo ka paru, nuk mundem me vazhdu tri javë me të njëjtën situatë mu marrë. Edhe pik, nuk e di çka po hin kjo tash te tema jonë. Po bën çka doni, bën çka doni, se Benita mo. A ke edhe çakmak? Në të merët, mo me këtë temë. Të tuat, okay, thank you. Gjithë me të këthyt, nëse do në të halë qesën një temën. Jo, jo, s'ka lidhje. I don't mind. Jo, se nështë ta vinë të mijat, ato okay. të bardha. Nëse do në kom sa dush. No, Për çakmak s'kom fatkeqësisht. Unë thjesht, po më pengon që ti e morë ashtu, unë asnjëherë nuk kam mendu që ti shkon me meshkuj për pare. Ashtë shumë ndryshe qysh je ti të transformu. No, s'jam të transformu. Ata shkon për pare, ti thash ti pe, unë e kisha fjalën për Endrin pe do, do, unë u shpreha gabim se ishte fjala, ti pe do, a e don Endrin për pare. Mos e tash edhe matron që shkon për pare, ose ça po di. Jo jeni të po jem të thonë që nuk është ashtu. Ti, ti e the mënyrë tjetër, Benita lidhet për pare, apo kupton, e rrin me një person për pare. Po që ta deshta me thonë, që ti e don Endrin për pare, se ti përmend vetëm arritjet e tina. Bravo, nëse ti edhe e menon që për Endrin e du për pare. 15 vjetë jom lidhë me to, kur s'e kum ditë as qa është, apo kupton, s'e kum ditë as qa o parja. Po, a mundesh me, a mundesh me kuptu në ty çka të renoj aq shumë? A, zot. Për çka ti u renove aq shumë? Njerëzit jashtë mujnë me kuptu, nëse ti s'e din, nëse ti s'e njeh Benitën jashtë, Nëse, njerëzit tash ti prapë vend dyshim që unë të njoh, ti po menon që unë të njoh jam të ta bë me qëllim, çka i ty menu Benita? Çka? Klodi, mirë, është në rregull jena beson. No, nuk është në rregull. Se mundesh me më respektu, mu largu, po du me ndajt vetë, kaq. Në thjesht po du me të thonë. Kushtrim, a ke çakmak? No. Mera provoja. Benki, me mirë? Po. Po këto njerëzit kur, kur shtrem, kur të shohin që je poshtë, kur të shohin një, një ditë që je vlla poshtë me disponime tonat, këtu mundohen vlla që mundohen me me qkel, mundohen me qitë knockout, po të shohin që je knockout, po të shohin të në ditën që veç je tu flajt, veç je tu kajt, nuk je në disponim, këtu mundohen me qkel, mundohen me të kst. Ti që më njeh mu prej jashtë, ti e din femnat në Kosovë, sa shumë paragjikohen për pare, për kerre, për qëto sene që ju ngajnë meshkujve. E din. E, e din sidomos do hinë komente ma shumë, do hinë komente ma pak që paragjikohen. Unë jam ndër ato, se ti m'njeh, besoj kush e Benita jashtë, unë jam ndër ato që paragjikona ma shumë. Pse? Se e kom look-un, e kom pamjen, i kom fotot, i kom intervistat, i kom që po di unë senet, që paragjikona. Edhe mu që një person që e kom llogarit ma të afërt të mrena, e kom llogarit mu shpre, e kom, e kom llogarit vlla pak a shumë njeri temin që e një sikur që sa ku me ditë. Se nuk jam që ke Benita ka që afërt në jetën jashtë me dikon. A je tu e kuptu këtë sen, edhe mu që që ai person me ma thonë një fjalë, hajt, Se e don mashkullin Benita përpara, nëse që kësan është kaq i lehtë, mo nuk e di, la, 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 Shiko, par zotin, vetëm diçka me për të, shiko. Listen, vetëm mos ja bëni shefin tjerëve. Please, please, come on, come on. Come on, it was a, it was a catch misunderstand. Hajde, jo, merrni bash. No, të lutem! No, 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 no. Hajde. No, me më përqaf, nuk guxoni me më përqaf. Kërkush këto. Anja, po më fol. Lutem, jo, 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 jo. Nuk e lejoj në asnjë mënyrë, nuk e lejoj. A mund është me qëtë? No. Gjithë O një nuk jam bash. të ja bë qefin kërkujna besom, o të marrë dhinati, E di, pse po kaj, E di, po pse- krejt qëta se i keni rreth e rrotull, pasha zotin, ju bëhet qefi dhe donë me ju Po e di që ju bëha qefi, edhe, edhe janë, janë të fluturu, po le të fluturojnë se më u kryq dhe sen. Një sekond, një sekond. Pasha zotin, as mu s'po m'dhem, as ti si dhem, jena njoftu këto. Edhe për, për krejt. Jo, mu më dhem nëse Yeah. ti Please, për hir të asaj. Kaq, vlla. Okej? Qashtu kom qef me ju pa? E shkel një personin, vlla, e ke ditë se të ditën, e ke ditë që s'jam mirë, Unë thash që ki natë am me ki mu qysh pa, mram. am ki pa, Benita, që s'jam unë jam mirë, kanë për edhe veten, Kam pas punën tënde, kam mu pas gjujtë punën në lavanderi, pa pas me ty sam, bëjsha i gare me Ludën, bëjsha i gare me Ludën, u gjujtë ti lavanderi i pari, mandej ajo hijena tjetër, që pe dziglit që ti, apo kupton, që po një lafe, që ti normal e dziglit, Qa, qa? ja jep hapësirën, Qa jam ziglitën? Qa i ty Po, fol, po, bre, sa pe- e majra ta jeni pi me jeni i pi. Benita, çka i ty fol? Klodi, zemra jame. Ajo veta kish ba dje. Ata ka ba dje. Çka? Nëse se sot të më interesua Çam ka ba? Jo, jo, më ka zë çam ka ba. S'di që jeni O, ty fol. s'është të më interesu se po mi thojnë do lafe, që sot të më interesu, vish po mënohen, apo den. Nuk ka të më interesu. Çka i ty fol, më çka e kam ziglitën, çka jena ziglit, çka jeni ty fol? A dini që jeni tu, mu personalisht jeni vetëm tu mu me mu poshtë me gjana pa lidhje. Klodi, Çka në ziglit? Klodi. Çka në ziglit? Zemra jame, ajo dje vetë e kish pranu që donë. Çka do me thënë jeni ziglit, Benita? Ziglit i bjen ti pe, e, e nguc, e ngacmon, ja jep hapësirën. Ajo djeta kish bë Eliona para ftyre. Çka? Që, ë, pse mos me dash Klodin ose mos me pas pëlqim për Klodin, përderisa edhe Klodi ziglit, më ziglit. Ta ka thënë Alba. Nuk e di kush ma Që ka kenë thënë. mënyrë hajgaresh që... No, nuk e di që ma ka O, thënë. zot, sa Ajo tha njerëz shumë poshtret për një lig. me. O, sa të poshtret lig, pasha zotin. Ma thanë shumë do persona, nuk e di, po nuk është me rëndësi, thjesht po mundohen me mëzit as pe din që s'janë të mëzit, vlla. Se as nuk Po të s'ki du, për çka më as mëzit. nuk dashuroj, as nuk kam pëlqim, as a jeni të e kuptu këtë sen, hello, hello, dyjat mirë sheni këto. Klodi nuk e kam sen, as nuk kam pëlqim, as nuk e dashuroj. A kena thënë gjithmonë Kuptojeni kena këtë shok. sen. A kena Faleminderit, kaq. E kena thonë. Le, Klodi. Le, le këtë muhabet, se vish po bëna ma keq, besom, unë sa ma shumë foli, unë vish bëna ma keq. Jetu ma vrejt edhe zanin, edhe disponimin edhe krejt sanet. Mu gjujte se m'pe që jam keq, mu gjujte te, mu Unë gjujte. të pa, të gjujta se të pash që je Yes, keq, mu a di çka i gjujte. ty fol. Mu gjujte Klod, mu gjujte, e pe që jam keq, ke mujt për nesër me milan fjalët, nesër e qona, rregullona, ndreshna, vishna, edhe kapnu kur jam mirë, mos mu kapni kur jam keq, kur s'moj nështë mu përballë, edhe pse më që shumë mirë, ma, shumë mirë fola, krejt, thjesht dola, pff, gabova, gabova, se u dasht vish mu largua, ma the që atë fjalë, largojo, shko ka i mbanjë, mos e bët madhe. S'mujta, nuk mujta. Ti bash për raportin që unë e ti kemi, du të me kuptu që unë kur se kam pas me atë tendencë. Klod, besom, e ku menu edhe e ku shpresu që kur nuk e me, ko me marrë naj fjalë, e ku menu që ka me ma thonë dikush këtë sen, këta që më njohin ose që apo di me më ose ku menu që një person, okej, ti së më nja, se ku menu që pej teje më vjen që e fjalë, besom. Po ti din që se Pej kam tendencën për me O, thonë që ti shkon për Klodi, pare. qka do që e ki pas ti tendencën? Ai sen, len hapësirë mu keq kuptu si mrena, ja u qile gojën krejtve, po se ti i ke përmen, ja nisën krejt, a unë faktikisht e kum përmen një realitet, begjeti, begjeti që po ma përmenin, Po këta e shqyqyr, kam more, bullizu, qej, e ka, kam mu po m'vjen inati bullizu. Ti që po mi përmen O, mu, që mu Zot, living po ma ban ai kështu. Zot. E unë të deshta me të thonë ty, a e don atë për ata që ka arrit apo për njeriun që është? Asnjëherë nuk të kam Unë u shpreha keq që të kërkova falje, çka me të bë? O, Zot. Çka me të bë? Asnjëherë nuk të kam krahasu ty me Nuk thash që ti Edin. më krahasu. Nuk e Po ti di, je tu ma nuk thonë e mu. di, vlla, nuk e di që jeni të e konceptu në trunin e juj këtë sen. Ti me Edin, qa kom unë nevoj ty me thonë, Edi o këtu, Klodi o këtu. Që unë, a thash Qa di unë për ty, nështë ti je milioner, jashtë, nuk ti di kushtet. A thash që ti po, do të më krahasu Po, ti që të them, mu më krahasove me Edin, tha Edi o këtu, ti e këtu. Jo, jo, unë e thash ty, pse në living më thëshe mu që ajo është këto. E njëjtën kohë, një minutë përpara, më the mu ti je mashkull i ulët. Për çka? Më ka zonë që të kam bo ty që jam i ulët, që jam zero. Sens kam bo. Momentin që je zero, një person që ti qatë do sene që menon që nuk je snitch, a i du e këtu. Ti u tregove snitch. Për çka? Ti foton e motrave, kështu edhe e gjujta, unë se kum ba atë reagim, unë e kum thonë, kishe qëtu do të mi nominu, Mi hek. e kum pas, mi hek, kam. Amo se kum ba kështu edhe me Po s'thash gjujt. që ke gjujt, thash E kishe, para, ti, kishe, veprimin, kur unë kishe. ty të kom qitë në i san, kur ke folti me mu, ose të kum pa të reagu për dikon, kur mje, se s'jam snitch, vlla, Çka u quve snitch, aty para krejtve. Çka? A e kanë ti që ajo që foton kështu edhe kështu, qa po do dhe- me fol me se- atë san, me nxit situatë, mu me motrat, a? A, Klod, largohu, Me please. nxit situatë. T'lutem, largohu, Klod. T'lutem. Folim kur t'jam ma e qetë, ose nëse e kena prap mundësin me fol, folim, please, lem, se s- në shumë situata më ke dëshpru sot, në shumë. Valla edhe ti mu, nëse ti ndjen veten rahat me ato që mi ke thonë, marrë. As unë se ni veten rahat, edhe pse nuk janë kanë fjalë për mu, për mu prek aq shumë ti, Jo. se prap mashkulli është ma i Po, fort. mashkulli ma i fort mund, rrin të ma thënë non stop në çdo diskutim, ti je mashkull zero, ti je i ulët. Për çka, çka të kam bërë ty? Okej, okej, Klod, Unë po du me largohem. di çka të kam bërë. Flasim kur jam e qetë, okej. Nëse vetë se qetësona, flasim. Të lutem. Më preke në pikë që s'kam qef, është it's okay. E ke pate kapacitetin, që e kum prit për tjetër kojt, jo për teje. Bye. Bye, no, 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 no. Okay. Tash, ani për Në rregull jena, Po do okej. të është më dash me kuptu cili ke Okej, qëllimi e Klod, kupton. Në Të rregull, ndryshëm në rregull jena, okej, Klod. Prej televotimit. Nejna 5 me hiq njonin. Ose hiq Albën. Do të mi nejtë gati shto ditë. Më bu pak lëpirs. Dim se sa? Po.